Rikthehet izolimi, Rama mbështet vetë opozitës, do t'ju ndalohet të lëvizni nga Shqipëria për 10 vjetë. Kryeministri Edi Rama i ka paralajmëruar mbështetësit opozitës se nëse vazhdojnë revoltat, do t'u ndalohet lëvizja jashtë Shqipërisë deri në 10 vjetë. Në një takim me banorët e njësisë administrative nr. 1 në Tiranë, Rama tha se kjo mas do t'kaloj nesër në parlament. Si pas kryeministrit, kush kryen krim elektoral, do t'i ndalohet dalja nga Shqipëria për 5 deri në 10 vjetë. Nuk do t'lejohet të dalin nga vendi 5 deri në 10 vite kush kryen krim elektoral. Kjo mas do t'kaloj nesër në parlament. E gjitha kjo rëmuj bëhet nga frika e reformës në drejtësi, ka thënë Rama. Deklarata e kryeministrit vjen pas situatës së tensionuar në disa KZ-a të vendit.